Kjo shtiqe a madhe autocefale balkanike dega në Gjakov, po së mbajtës e së cilës e shemu sa shehu. I që a madhe autocefale balkanike në Gjakov ndërtua një kostish me Gjamin e Hadumit, dhe të cilë mjëzeni pa është e pikrishe Danioli për saj teqe. Si pas literaturës bashkë me Gjamin e Hadumit, e teqe shënon edhe filit e ngritit të qytetit të Gjakovës. Arsyeja vizitës që bëm në sot në këtë teqe, është për të mësuar më shumë rreth 10 ditëve të shenjtat të Muharremit. Rreth qëllimit të kësaj feste na foli një nga dervishët e kësaj teqe, dervish Faik Doda. Janë rite të cilat praktikohen çdo vit, pothuajse në të gjitha teqet dhe në të gjitha tarikatet, që janë ditë të përkujtimit të vuajtjeve dhe të sakrificave të familjes profetike të Hazreti Muhammed Mustafa, po që edhe mshira Zotit që ufshin vita dhe pasardhësit e ti. Kërë protagonisti i ngjarjes e Qerbelas është Imam Hyseni, i cili sakrifikohet për rrugën e drejtë të Ehli Betit me 72 bashkëluftetar në fushën e mjerume të Qerbelas. Ka specifika ndryshme, ndërto ne kemi një izolim, të themi ashtu, nga jeta përditshme, nga ahengjit e ndryshme, kemi ndryshim dukje, në veshje, në ushqim, dhe në gjera tjera, me përkufizu kështu me një fjali, të gjitha ato që janë të dëshirushme një jetën e përgjithshme, ndalohen në shenjë të respektit dhe ndërimit për dëshmorë të rënë fushë në Qerbelas. E sot është dita a 10 me radhë dhe pesës të Muharremit. Dervish Faik Doda të regoj për ritualet dhe lutit që ata kryen sot dhe nesër. Sot në udhëheqjen e udhërrëfyesit ton, pas mbajtjes të teqes së madhe autoqefale balkanike Zotri Shem Musa Shehu, kryhen ritet dhe lutjet për përmbylljen e ciklit të leximit të hadikës dhe zikrit. Ndërsa nesër është nata e madhe, nata e hashureve, ku mbledhen gjithë besimtarët dhe të tjerët dhe përmbyllet përfundimisht ditët e përkujtimit për të natin Imam Hysein dhe të shmorë tjera të ranë pushën e Qerbelas. A në fund thasë të lutit nuk shkojnë vetëm për ata që u sakrifikuan në betejën e Qerbelas. Si pas ti janë të dokumentuar lutit që bënë edhe për dëshmorë shqiptar, të cilët ranë heroikisht për shlirimin e vendit në për periudat të ndryshme kohore, duke përfshirë këtu edhe ata të luftës të fundit në Kosovë.